Vim pak tek Vironi mund ndëry Shermani pak të me ajsa ke përcjellë edhe gjatë kronikave. Atëre Bezhani që ndodh me Komitetin Olimpik, unë përcova një material, atëre çfarë po ndodh? Ka një rezolut, unë në bindjen time them që po e shpërdoroni atë rezolut të datës 9 shkurt. Është mendimi jot, unë nuk mund ta ndaloj mendimin tënd. Unë do doja ta filloja ndryshe. Filloj si duash. Në telefon kur biseduam, e thamë që nuk do të flasim për problematikat, por do të flasim për punën që po bën Komiteti Olimpik dhe për të gjithë. Por kjo është informim, nuk është problematik. Ajo që ndoqja unë. Kronika është gjë tjetër, puna është do flasësh ti. Kronika po, Viron. Unë nuk po të them që të hedhësh balt, ne askënd. Por informacion po. E para nuk lejohet me hedh balt. Për vetë rezolutën që morëm, e dyta me vetë, ajo që menduam, që do flisnim çfarë po bën Komiteti Olimpik. Pra, normalisht, Komiteti Olimpik edhe në momentet më të vështira ka punuar, mund të themi që edhe nëpërmjet digitalit, edhe nëpërmjet online, të gjithë kanë qenë punë. Komiteti Olimpik është më të vërtet është kusht e pune, sepse do të themi një gjë tjetër, ku është sporti. Sportin nuk e bëjmë ne, e bëjnë federatat, e bëjnë ministria, dhe në këta aspekt, Komiteti Olimpik është nga mund të themi, më të gjendshme në këtë situatë. Të paktën edhe më falë, vetëm një diçka, edhe ajo që është më kryesorja, që shumë sportista nuk po marrin pagën sot, kurse Komiteti Olimpik po mundohet që sportistat olimpik t'i mbaj, sportistat cilësor t'i mbaj, dhe t'i krijoj kushte edhe për stërvitje, deri dhe jashtë shtetit. Pra, Komiteti Olimpik nuk është se ka ndetur pushim. Komiteti Olimpik edhe gjatë gjithë sa kohë, por ama, ajo që dëgjova aty, është një realë që është jashtë asaj që kemi vendosur ne. Pse? Sepse neve kemi vendosur që çdo gjë do të zhvillohet brenda normalis. Dhe unë ju garantoj që rezoluta do të zbatohet deri në 1. Kush është rezoluta? Që do të thotë që do të ndiqet të gjitha etapat. Është lënë për në shtator që të bëhet asambleja dhe normalisht shumë shpejt jemi në një mbledhje që do të bëj Komiteti Olimpik. Në këtë mbledhje Komiteti Olimpik, një nga pikat kryesore është që do të caktohet, do të dërgohet federatave një shkresë për të caktuar 2 persona që është vendosur në Komitetin Teknik për të caktuar ndryshimet e statutore. Dy janë nga komiteti, 2 janë nga ndërkombëtarët dhe 1 është nga ministria. Pra do formohet ky komision, mbas formimit të këtij komisionit do të bëhet ndryshime statutore dhe mbas ndryshimeve statutore as nuk diskutohet që do bëhen dhe zgjedhore. Zoti Bezhani, kështu me të folme në studio. Jo me të folme, me shkresë. Me shkresë, jo, dakord. Me shkresë, unë radhë parë nuk desha të hidhja balt, sepse normalisht... Jo, balt, sepse komiteti ka punuar. Pra, nuk është se jemi... Po flasë për një detyrë shtëpie të lënë dhe ende të pafunduar. Detyra shtëpisë ne vala... Ti mendon që do të bësh 2 asamble deri në fund dhjetorit? Urdhë, e para punës që është lënë mbas lorave olimpike. Megjithatë, neve ndëgjoj se referuar rezolutus. Po pra rezolutus megjithatë ne do të ndjekim gjitha etapat. Nuk e kam problem fare, me fjalë, për sa i përket zgjedhore. Kam problemin vetëm që të mbaroj gjithë procedura e rregullt. Në qoftë se procedura është e rregullt, unë jam i gatshëm që nesër të shkojnë zgjedhore. Pra ma procedura do të jetë e rregullt. Pra kur them e rregullt, edhe mbas të rezolutës të gjithë ndryshimet statutore. President, e thash me produkte e materialit për një fakt. Ai material nuk ka lidhje me atë që po më fal. Jo, nuk ka problem, s'ka gjë, thjesht për të bërë bisedë. Për faktin që nuk keni formuar akoma komisionin teknik, që ishte lënë detyrë shtëpia e rezolutës. Po më tash ti po krijohet. Pas kësaj, po mi pa një sekond. Po është një korrik sot. Po një korrik, se ti vërtet mund të thuash që ishim në pandemi. Sa ka një muaj? Në pandemi ka punuar dhe UEFA dhe Federata Futbollit bëri asamble. Po ndrysh dha 3 korrik. Okej, dakor. Fillimi i korrikut. Kemi hyrë në 3 korrik, ka drejt Flori, lapsus. Çështja është që në periudhë pandemie dhe deri në fillim të korrikut ju s'keni bërë asgjë që nga 9 shkurti. Dhe unë për këtë po të them. Pse nuk janë bërë? 9 shkurt, 3 korrik. Pse nuk janë bërë? Dhe ti thua, unë do bëj komisionin teknik tani. Po jo, nuk është ashtu. Ka çdo gjë etapë. Për të bërë asamblen, janë disa kritere. Radhë parë ne do të bëjmë, mund të themi, auditin. Nëse auditi nuk bën asnjë lloj veprimi pa kaluar kjo situatë. Dhe unë nuk mund ta fus në asamble pa u krijuar kushte teknike të gjitha. Kështu që do të zbatohen të gjitha hapat dhe nuk është lënë asnjë gjë mangut.
është shuar letra për gjitha, si për auditimin, si për do të çohet letër për të zgjedhur 2 persona që do të prezantohen, do merren me për sa i përket ndryshimeve statutore, do të bëhen të gjitha etapat sipas rezolutës. Ju thoni do ta respektoni rezolutën? 100%. Do respektohet. Që do të thotë që deri në fund të vitit do ketë zgjedhje. Deri në fund të vitit do të ndihen etapat për ndryshime statutore. Nëse këto do jenë bërë shumë mirë, atëherë nuk ka asnjë lloj problemi. Mua ligji ma lejon deri në Kush ligj? statuti. Statuti ta lejon Statuti që të bësh thot zgjedhjet 4 vjet. Po. Deri në 2021. deri në 2021. Po. Por referuar një situatë emergjente, aty është lënë një datë. Referuar është edhe nga ndërkombëtarët që do të zbatohet se s'bën 4 vjet. Është kardë dhe shkresë. Fal, te rezoluta në mos gaboj ka qenë brenda 31 Brenda dhjetor 31. Dhe po ama në rezolut ishte edhe që do të mas loreve olimpike. Po, mas loreve. Tashti ka ardhur një shkresë edhe nga ndërkombëtarët. Mas lorave olimpike nuk ishte menduar kur që lërat olimpike do spostoheshin 2021. Kështu që e heqim vëmendjen nga 2020. E heqim atëherë po hoqja jo mbetet 31 dhjetor 2020. Po s'mund ta heqim gjysmë. Atëherë do të bëjmë zbatimin e statutit në 2 sekondë. Lërat olimpike u morën si shembull që situata për gjithë sportistët tanë elitarë që do të shkonin në ato lëra olimpike, t'ishte e qetë dhe çdo gjë të shkonte mirë. Pra, lërat olimpike ishin në këtë funksion, jo të datës që kishte, sepse data ku duhet vendosë gjithçka ishte dhjetori 2020. Pra, nëse lërat olimpike u spostuan në 2021-shin, kjo kam përshtypjen që nuk është se bën pjesë të rezoluta që u miratuar. Kemi një letër nga ndërkombëtarët, megjithatë për mua kjo nuk ka rëndësi fare. Për mua edhe nesër jam i gatshëm për zgjedhjet, për sa i përket po të për të futur në zgjedhje. Për mua ka një rëndësi që të gjithë mund të themi hapat ligjore të bëhen në rregull. Për sa i përket ndryshimeve statutore, gjitha do ndiqen në rregull, po u bën kjo për mua që të nesmen që është çdo gjë në rregull, për mua jam i gatshëm për ndryshimet. Po jemi gjithmonë tek nëse. Unë ti e the pak që më le të kuptoj këtu, po ta rikthem qerit që këtë vit s'ka zgjedhje. Kjo nuk mund të thuhet. Kjo nuk mund të thuhet se dhe mund të bëhet. Jo, edhe mund... Mund të bëhet, po ja arriteve etapat neve, po na sonë ndërkombëtarët miratimin e statutit, mirë gjitha... Jo, etapat ju mund të kishit arritur, po veç që ju vendosët të bëjmë punë nga korriku, nuk është që nga 9 shkurti, ju e thatë me vete, nisim nga korriku. Po jo, nuk mund i bëjmë, unë ala nuk mund mbledh 5 veta, nuk po jam gjendje, sepse njëri tash s'mund të flas këtu, njëri smur tjetëri... Pa dashur të bëjmë bisedë shumë miqësore dhe publiku në ndjek. Federata Futbollit bëri një asamble online në 68 antarë. Ndoshta shumë mos gabohem. Si do bëj votimi? Si do bëhet votimi? Po të bëj asambleu. Që do të thotë, një sekundë. Më falë, si do bëhet votimi, po ta bëj një pyetje. Jo te votimi, jo. Jo, si do bëj votimi në asamble. Hallkat e asamblesë statutare. Po hallkat e asamblesë. Është bërë votimi dhe online. Si do bëhet? Është bërë online votimi. Mos do që ai tjetri të tregoj votën. Në çdo me të shtypme. Po jo për me të shtypme, po të tregoj votën. Që të tregoj votën. Dhe votimi. Këtu e kisha. Në këtë online dihet shumë mirë. Mi pra, afati kohës. E para punës se këto janë gjithë jo mos ma merr për tërës, tendencë. Jo, absolutisht. Por kjo mirë është një gjë që është diçka që nuk bëhej kurrë. Deri dje neve po thoshim ore inshallah po e kalojmë këtë situatë. Mos themi që ka kap dhe njerëzit tanë që kanë qenë brenda. Atëherë, në këtë situatë, ti mendon se unë do të bëja të kundërtën dhe të bëja një gjë që është edhe jashtë ligjit. Viron, rezoluta e thot taksative, po i them... Rezoluta do zbatohet. Jo më vonë se 31 dhjetori do të bësh zgjedhje. Rezoluta do zbatohet. Atëherë do bësh zgjedhje. E kemi lënë në shtator. E kemi lënë në shtator asamblen. Do bëhet në nivel propozimi për shtator. Shtator 2020. Urdhë? Me këtë shtator. Pra, rezoluta nuk është se nuk do zbatohet. Si pas fjallë, si pas gërmë për gërmë, rezoluta do zbatohet. Mua më thonë që nuk ka letër. Ta tregoj Vironi letër e ndërkombëtarëve që do shtyen zgjedhjet. Ta lexoj unë? Ma jep mua. Jo, Nuk e marr me vete, ta tregoj në kamerë. Jo, kamera, jo, këtu e kam përkthimin. Po. Këtu e kam gjithë përkthimin shqip. Kur, në çfarë date? Urdhë? Çfarë date që? Kjo ka
Datën unë këtu se kam përkthim komplet. Kur ka ardhur? Kur ka ardhur? Mund të ketë një muaj. Mund të ketë një muaj. Që është një letër që thotë që mund t'i bësh zgjedhje një tjetër. Ja ta lexoj unë. Po. Ja ta lexoj unë. Patjetër. Në përputhje me kartën olimpike, ciklin Komiteti Olimpike nuk është shprehimisht i përmbajtjen e lojrave olimpike. Këtë e ka kap, shive se ka kap. Nuk ka problem. Është zezë. Është gab. Atëre çfarë, mirë, dakord në rregull. Mos ju refero asajt, më thuaj vetëm një diçka. Këtu thot Mivel që duhet kaloj 4 vjet, siç thuhet Mivel në statut. Pra, nuk duhet kaloj 4 vjeçarin. Kjo unë nuk mund ta Kush e ka sjell këtë vetë? Në 4? Kush e ka sjell? Ndërkombëtarët. Mirë, ndërkombëtarët kanë lënë një afat. Si mund të sjellin një tjetër? Nuk ka lidhe me gjithë që unë ja u thash që kjo është e drejta ime, që do të zbatoj 4 vjeçarin. Por kjo unë edhe këtë nuk do të zbatoj thash. Pra unë do të zbatoj rezolutën pik për pik. Atëre do bësh zgjedhje. Do bëj sepse më krijohet ideja sikur ti çdo të bësh zgjedhje. Jo, më zgjedhjet unë i bëj qinesër. Do i bësh qinesër. Qinesër i bëj. Problemi është i vetmi problem është që të mbaroj statuti. Të mbaroj statutin. Mbaroj statutin dhe qinesër unë jam i gatshëm, nuk kam asnjë problem. Do marrë asamblen shtator, thot do bëhet? Do bëhet, caktohen të gjitha në rregull. Sidoqoftë, në rezolut, Viron, në rezolut, mos harrojmë dhe një diçka. Na lexoj ti. Një sekond lutem, nuk ka problem. Unë s'mund të lexoj kur ka shirit. Në rezolut është e zezë. Po pra, ai shiriti ka kapur. Në rezolut, Viron, të lutem president, në rezolut përcaktohet taksativisht që 1, 2, 3 brenda 31 dhjetorit duhet bëhen zgjedhjet. Pra duhet të mbarojnë zgjedhjet për organet e reja të Komitetit Olimpik. 31 dhjetorit, të këtij viti pra. Dhjetor thash. Dhe më fal. Në këtë pikë, këtë rezolut e ka votuar asambleja i dashur. Ti s'mund të dalësh sipër asamblesë. Jo ti, po as zoti, as Stavri, as kryesia. E ka vendosur asambleja, organi i absolut i fuqishëm. Atëherë ç'ndodh në këtë rast? Se ti thua unë mund t'i bëj edhe vitin tjetër. Mu ligji ma lejon që t'i bëj vitin tjetër, po thëmë. Po si më Viron ka lejon ka ligji, është vendimi i asamblesë. Urdhë? Është vendimi i asamblesë. Vendimi i asamblesë është që mbas lërë olimpike. Kanë vendosur 60 burra atje sa herë mandatet në 9 shkurt dhe kanë thënë ne do bëjmë zgjedhje deri në fund dhjetorit. Atëherë si thua ti mua ma lejon ligji, ka vendosur salla. Këtë po të them. Ç'a po të them? Që unë do të zbatoj rezolutën. Po, a kupton mu. Unë ligji ma lejon dhe nuk kam për të ndjek këtë, po të them. Jam i gatshëm qinesër. Pra normalisht, marrë gjitha që aji që të vi, të një çdo gjë në rregull. Pra me statut të ri, me rregulla, me të gjitha çdo gjë brenda konform gjitha rregullave. Dhe jam i gatshëm, s'më prish punë mua as 3 muajshi, as 4 muaj. Jo, punë mund të prishi Viron, sepse Viron të lutem. Fare, nuk merrem atë. Ndryshimet statuore, nga përvoja ime jo e pakët, ndryshimet statuore do kërkojnë kohë për plasje, mos rakordime, mos haro pastaj. Një sekond pra. Mos haro pastaj që drafti do shkojë në CEO, do marrë certifikimin e CEO, do t'i kaloj asamblesë. Si mendon ti se do t'i bësh deri dhjetor të tëra këto? Si mendon ti se unë do të bëj veprime pa miratimin e tyre? Po jo, Morio, unë desha të të them, nga 9 shkurti deri në 3 korik, ju i keni futur një gjumë të bukur dhe në thuar Komiteti Olimpik ka punuar. Mendon ti se keni flet gjumë. Po s'është bërë asgjë, more. Pra, kushtamër që s'është bërë. Po ja, pra komiteti nuk është ngritur. Detyrat e shtëpisë së rezolutës. E kemi lënë për shtator. Po si e keni lënë për shtator? Po shtator atëre më lë të kuptoj që është bërë e qëllimshme që të shtyhen zgjedhjet. Si më qëllimshme ne der dje ishim brenda në shtëpi. Si që ka qëllimshme? Der dje ishim në shtëpi, nga do e bësh? Si der dje? 2 antarë kemi der dje ishim në shtëpi, më s'dini dot. Po si ka marruar më fleti? Leni më jo bisedë po bëj, mos u nxe. Jo. Që keni qenë punë program për pandemin. Ka pas kokshi? Si se ka pas? Dhe si është ecuria? Urdhra? Ecuria si ka qenë. Erman, dalim nga linja të kjo programi pandemik. Sepse po kam punuar, po thonë këto. Po më është gjë tjetër, më po flasim, janë nesa detyra më e juve për punën e sporteve si do jetë, si do vazhdoj. Se këtu janë unë kam bërë 2 letra në lidhje me këtë. Dhe nuk kam marrë asnjë përgjigje. Se këtu nuk funksionon më vëlla, asnjë, as voleboll. Që volebolli ka bërë, unë e di që volebolli ka bërë asamblen. Ore, ka bërë asamblen volebolli sepse e ka pa kështu. Normalisht, nuk mund ta bësh për atë që kërkonim neve. Pse, se do kërkonim votim. Pavarësisht se kemi qenë mbyllur, edhe tash që u hap, çdo gjë do bëhet me votim. Nuk mund ta bësh online, si shpendon ai.
është votim që do jetë votim që do votojnë gjithë në salë dhe do jetë votim që... Njëma për i vërtetës dhe UEFA me këshu online i ka po, se gjithë dhe këshu punohet është... Dakord, ndryshimet statuore, jo, them për etapat që proceset... Do digjen dërë një. Po duhet t'i kishin nisur proceset, sepse do hanë ko, dhe kjo do të thotë se ti kur ju e vendosni në shtator, për vendosin shtator që do bëni një asamble statuore. Po, do dalin jashtë rezolutës. Del jashtë rezolute, me nuk i arrin do të afatet në i kohë që e ke taksative nga sala. Sala e ka votuar i sheti. Po sala e ka vendosur, sala e vendosur që do bëjë shtator. Po pikërisht. Asamblen. Stop. Sala ka votuar rezolutën. Për rezolutën për shtator ka qenë bëjë shtator. Sala ka vendosur që brenda dhjetorit. Po, e ke gabim 100%. 100% e ke gabim. Sala ka vendosur që asambleja për propozimin e dytë do bëjnë shtator, do bëjnë në tetor, sala ka vendosur që do bëjnë asambleja parë shtator. Se ka vendosur unë. Unë di që ka një deadline 31 dhjetor 2020. Në salë ka qenë, do ishin lorët në... Ku binim kundërshtiu? Jo, binim kundërshtiu që nuk arrin do të koha për të bërë zgjedhje. Ore, unë s'kuptoj një gjë. Ore, unë s'kuptoj një gjë. A e mamen shumë mirë që do ishin lorët olimpike? Si do bëshin para shtatorit asambleja? Si e mendon të? Pra, je i sigur që që është vendosur për në shtator asambleja. Verën, dakord në një sekund, një minut, dakord, nuk u bënë lojrat olimpike, u shtynë për shkak pandemie e tjera. Kjo lojrat olimpike e gjekë bënë. Dashur, kjo të ka dhënë më shumë hapësirë për të bërë punë, më shumë kohë. Po ku ta bëja punën? A? Ku ta bëja punën? Po sepse çdo proces, jo ti më jo dhe komiteti, çdo proces do kërkoj kohë. Po kohë kërkon, që ajo kohë duhet patjetër ndihet ca etapa. Po në 2021 kur është për të bërë zgjedhjet tamam? 4 vjeçari kur mbushet? Po që se do të ndiqet statuti, unë e kam në shtator. Por nuk kam men, unë maroj... Jo, nuk është problemi a ke men ti. Jo, nuk shtrohet problemi këtu. Në këtë rast, në qoftë se ti do bëhet ndryshimi statutor, do të shkojnë në shkurt mars. Po qa u bo shtator, qa bo në mars e prill. Klevis, nëse më ndjek më duhet ma hedhësh në ekran rezolutën, me shpejtësi ishte në kronik, po dhe ta hedhim në ekran. Unë në djenin time nuk besoj gaboj, ndryshimet statuore nuk kanë nevojë për votim të fshetë. Pra mund të bëhen dhe online. Ndryshimi statutor? Po. Që do bëjë ndryshimi statutor? Ndryshime statuore. Jo, mëra. Ka votuar grupi punës, i qonë në asamble, dhe voton në asambleja. Dhe i miraton në asambleja, ka bërë dhe futbolit. Ndryshime statuore. Po që e hapur atë e metesh, kush voton për këtë e kush voton? Po që rëndësie ka? Shishka. Qëftësi keni, ju nuk po zgjidhni gjë. Ndryshime statuore. Janë probleme delikate, që asnjëri s'do t'i duket vota. Jo, në ndryshimet statuore, okej, unë kam kaq vite që ndjek statut, me gjithatë, unë po insistoj të kjo, do t'a hedhim dhe rezolutën këtu, e mbajmë pak në ekran stil, të lutem, e hedhim dhe këtu dhe shofim taksativisht, unë do t'a lexoj, nuk mërzitesh, Miron. Faleminderit. Pas rekomandimeve të International Olympic Committee, European Olympic Committee, e mbajmë në ekran, faleminderit Ermal, të gjitha palët pranuan që misioni kryesor i Koksh tani është të përqendrohet në përgatitjen e delegacionit për pjesëmarrje në lojrat olimpike Tokyo 2020. Prandaj është rënë dakord për të ruajtur status quo në anëtarëve të zgjedhur aktual të Komitetit Ekzekutiv deri pas lojrave olimpike në Tokyo, kur zgjedhjet do të zhvillohen sipas ciklit të rregull zgjedhor. Megjithatë, ndërkohë është rënë dakord që të gjithë anëtarët e Komitetit Ekzekutiv duhet të respektojnë kushtet e mposhtme. 1. Nuk duhet të ketë pretendime ose deklaratat mëtejshme publike kundër njëri tjetrit dhe çdo çështje duhet trajtohet brenda organizatës nga organet drejtuese kompetente të Kokshit. 2. Organet drejtuese dhe hierarkia vendimarrëse duhet respektohen si më poshtë. A. Asambleja e përgjithshme si organi suprem vendimarrës. B. Komiteti ekzekutiv. Askush duke përfshirë presidentin ose ndonjë zyrtar antar tjetër të Komitetit Ekzekutiv nuk mund të marrë vendime individuale ose të njëanshme dhe të gjitha vendimet e marra nga organet drejtuese të përmendura më lart duhet respektohen. 3. Asnjë veprim tjetër ligjor nuk duhet ndërmerret kundër njëri tjetrit brenda Komitetit Ekzekutiv ose edhe kundër sekretarit përgjithshëm. 4. Raportet financiare dhe të auditit miratuara zyrtarisht nga Asambleja e Përgjithshme e fund shtatorit 2019 nuk duhet i nënshtrohen ndonjë diskutimit më teshëm, sidoqoftë rekomandimet e bëra nga auditi duhet të ndiqen dhe zbatohen. 5. Duhet ndërmerren veprimet me njershme për të rihapur llogaritë bankare që ishin të bllokuara dhe vim tek pika 6 që është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme
naturisht për një moment e përcjellim kap edhe strisha e titrave, po vim pak tek pika e 6. Po, ndalemi këtu. Pika e 6. Statuti do të ndryshojë pas lojrave olimpike nga një komitet teknik i përbërë prej përfaqësuesve të Asamblesë Përgjithshme, Ministrisë Sporteve, Komitetit Olimpik Ndërkombëtar dhe Komitetit Olimpik Evropian. Drafti përfundimtar do të miratohet nga Komiteti Olimpik Botëror dhe do t'i paraqitet për votim Asamblesë Përgjithshme. Pas miratimit të Asamblesë, do të zhvillohen zgjedhjet e koksh në përputhje me statutin. Ky proces do të përfundojë deri në fund të dhjetorit 2020. Viron është taksative. Kjo është, këte ka votuar Salla, jo Gerti, as Eno, as Ermali, as të tje. Është rënë dakord reciprokisht që kushdo që do të shkel ndonjë prej këtyre kushteve do të përjashtohet me njerë me vendim përfundimtar të Asamblesë. Unë nuk shoh shtator këtu, unë nuk lexoj shtator, kjo është rezoluta. Unë nuk ditë kem tjetër, është firma jote dhe firma e Stavrit. Tani, unë e nxora këtë për të qenë më transparent, besoj ky është dokumenti autentik. Tani, shtator nuk ka. Dhe si shtator nuk ka, se s'të kuptova. S'ka shtator të përcaktuar në rezolut. Po s'ka shtator, më vendosë sot, nuk është shkryet aty, u vendosë sot. Mas lore e bigë, shtator të bëhet asambleja. Në shtator për vendosë. Në salë është miratuar kjo rezolut, mi tash. Okej, është miratuar kjo rezolut. Po mirë, kur do bëj? Kur do bëj? Ajo është gjë tjetër, pra. Se kur do të bëhet. Amendësimi dhe unë the sa ka vetuar vetëm këtë. Po mirë. Ky proces do të përfundojë deri në fund dhjetorit. Tani, personalisht do ta çosh rezolutën të respektohet maksimalisht, pra që deri në fund të dhjetorit të vitit bëhen zgjedhje. Po ta kam thënë 4 herë që do respektoj rezolutën. Është e mundur për ta bërë. Po. Besoj se po. Besoj se po. Edhe duke nisur që nga dita e nesërme. Dita e nesërme nuk e nis, do zbatoj hapa deri. Kur them dita e nesërme, them në aspektin e kohës, atë premton koha. Janë nisur ditat. Janë nisur, mirë, çdo lloj dokument është nisur. Pra, normalisht nuk është se është lënë në qetësi, do zbatohet rezolutës. Po komiteti mblidhen shtator, thot, që do marrin... Jo, asambleja, Erman, mos u infiltro këtu, nuk do të fyej, po i referohem rezolutës vetëm. Po rezolutës, që thot rezolutës? Rezoluta nuk përmend shtator fare. Jo, nuk përmend shtator. Ne po themi, komiteti do mblidhet në... Asambleja, Erman, mos u ngatro. Këtu njerëzit do nxjerrin që do bëjnë pjesën e... Komiteti teknik. Komiteti teknik do mblidhet shtator. Ja, qive ku e ke. Erman, komiteti teknik. Mblidhet, po? Komiteti teknik. Do t'jeti përbërë prej përfaqësuesve të Asamblesë Përgjithshme Ministrisë Sporteve dhe nuk thot shtator. Drafti përfundimtar do të miratohet, thot, është vetëm ky deadline, dhjetori 2020-s, nuk ka shtator. Edhe njerë, Viron, kjo ka dhënë për atë, le të themi, deduksionin logjik që jo ti, absolutisht. Po dhe kryesia, kërkoni të frenoni me çdo kush zgjedhjet, është e vërtet? As nuk është hedhë kjo, as nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje fare. Deri tashti, nuk kam parë në mund themi që nuk do zbatohet rezoluta. Tek asnjë antar i komitetit. S'kam parë në shprehje me fjalë mund themi që s'duan të zbatojnë rezolutën. Problemi është i tillë që do zbatohet se s'bën mund themi statuti. Dhe për zbatuar statutin, që të shkojnë në asamblen e shtatorit, duhet mbarojë disa punë që nuk i mbaroja dot. Pra, auditimi, unë s'mund të hyjë në asamble pa bë auditimin. Sepse është haja, gjithë e dini e në marrë me sport. Atere, si mund të shkoj unë të bëj asamblen, se do mbysë asambleja. Do më thotë ore auditimi. Po qarë problemi ka, supozojmë, për kryesin e Komitetit Olimpik dhe për presidentin, edhe për sekretarin, qarë problemi ka që të bësh asamble në gusht? Pyetje. Urdo? Si të bëj gusht? Unë e lasë ka marru, $10 mërë. $10 mërë, s'ka dalë auditi, si ta bëj ngusht? S'ke dalë djetën, djetë. Po $10 djetë. Po s'kemi dalë djetë. Po djetë se s'ka dalë ala, biles po thëmë. Biles po themi që s'ka dalë ala. Me gjitha të, Viron, të jemi qetë, nuk dua mos e merë personale, për sjerëmi i diçka, unë vazhdoj të them. Po ti vazhdo, ajo është detyra jote. Po jo, unë vazhdoj të them që është i hapur procesi për të miratuar ndryshimet statut. Nuk është i mbyllur. Vetëm për organet e kur do të votojmë kush do të jetë president. Si është i hapur? Është proces i hapur, më mirë. Jo, atë ke gabim. Ndryshimet statut? Po. Është proces i hapur. Po lene më çka ke, tash unë them ne kemi mi vel. Nëse me votim të mbyllur? Me votim të mbyllur do bëhet se s'bën. Për ndryshimet statut? Për ndryshimet statut. Nuk absolutisht. Në kaq vite ndryshimet statut nuk janë me votim të ndryshimet statut do bëhen me të mbyllur. Me kërkesë me të gjitha.
Nuk do bëhet ndryshimi statutor ashtu se mendon ti. Ta kesh 100%. Megjithatë, ka dhe një diçka. Pika e fundit thotë që kush do të shkel ndonjë prej këtyre kushteve do të përjashtohet me vendim përfundimtar. Atëherë unë them, ju si komitet nuk i zbatuat këto kushte dhe nuk quat kokshin në zgjedhje brenda 30 dhjetorit. I bie që me këtë rezolut të ikni të tërë. Atë e di asambleja. Asambleja pra e ka votuar, jo Gerti. Asambleja e di atë. Asambleja e di atë. Në këtë prizëm, në qoftë se ti, më falë, kur them ti kokshin, nuk bëni zgjedhje deri në dhjetor të këtij viti. Në bazë të kësaj rezolute, që shqyqyru miratua sepse ishte bërë një ngrehin që ti e di, e kemi diskutuar, atëherë i bie që dhe thot taksative kjo, që se është rënë dakord reciprokisht që kushdo që do të shkelë në një kush të përjashtohet. Ju do të përjashtoni? Më dëgjoj sekond. Kot lodhësh. Jo më lodhe, më nuk. Jo, më dëgjoj sekond. Do bëhen 3 asamble. Dhe në 3 asamble, po qëse ata do duan zgjedhje, do bëhen zgjedhje dhe nuk i ndaloj dot as unë, as ti, as kërkush. Prandaj, normalisht, ajo do të shkoj, do zbatohet se s'bën hap pas hapi. Megjithatë asambleja e përmende pak, më falni, po duke qenë se kemi ndjekur, po dhe me që kemi presidente nuk në ndodhë shpesh. Asambleja veron me që përmende ndryshimet, me që përmende çështjen e auditit. Asambleja është për statutin, nuk është për audit. Statuti nuk kushtëzohet me auditi. Është analiza vjetore që shëzohet, me ke gabim. E kam gabim, dakor, të rregull. Si mund bëjë Asambleja statuore s'ka lidhje me auditin. Po nuk ka lidhje ajo, nuk është në shtator. Nuk të ka penguar kjo. Jo, në shtator unë do bëj analizën vjetore. Në analizë vjetore do fus dhe do miratoj 2 persona që janë në përgjegjës teknik që do merren me ndryshime statutore. Por në analizën vjetore do bëj. Unë do bëj se s'bën analizmë. S'mund hy në një veprim tjetër pa bërë analizën vjetore. Dhe është detyrim statutor që duhet bëj se s'bën. Kështu që ai që ta ka shpjeguar në telefon ta ka dhënë gabim. Jo, nuk kushem shpjegon njërin telefon se ti je shkoshjent që unë i kam ndjekur edhe për shkak të profesionit. Unë i referohem vetëm këtyre pikave. Dakor, pikat do zbatohen deri një. Do zbatohen deri një. Deri te pika fundit. Deri te pika fundit. Pra do ketë zgjedhje. S'është do ketë zgjedhje. Po si do shkojmë pas zgjedhjeve? Jo, një sekond. Nuk do shkojë ai komitet. Deri në fund të vitit them. Urdhë? Deri në fund të vitit. Je bindur që të del koha. Ore, unë jemi bindur qofse do e vërnojnë ndërkombëtarët 5 ditë, 10 ditë, ata e kanë dorë. President, çfarë ndodh nëse nuk arrihet 31 dhjetor 2020? Do ikin. Asgjë s'ndodh. Jo ikin. Asgjë s'ndodh, por mund të thotë ai ikin, por nuk ndodh për arsye sepse këto janë etapa më vetë që janë në bashkë. Jo, këtu kanë vënë një rezolutë. Qofse ai ndërkombëtari thotë që do të zbatohet, nuk e sollin në dhjetor, e sollin në janar, do e bëjnë shkurt mbledhjen. Pra, janë disa veprime që s'mundi bëj unë dot në kokë time. Do të ndihet etapat ligjore. Jo, a rrezikon i gjithë fare, se do rrezikoj, ne kemi 3 mbledhje. Veron, të lutem, një sekond, edhe për ta sqaruar këtë, edhe për ta sqaruar, sepse ti tha që unë kam rendin e ditës. Ashtu, për një asamble, që asambleja normale dihet, unë për shkak të punës, që kam ndjekur profili dikurshëm në Federatën e Futbollit, një asamble normale ka rendin e ditës, raportet përkatëse e tjera, si ku ndërthua auditi e tjera, por Salla nuk ka votuar që të bësh asamblet zakonshme. Salla ka votuar të bësh asamblet jashtëzakonshme, me ndryshime statuore dhe më pas me zgjedhje. Pra, që do të thotë, ti i bie të dalësh mbi vullnetin e Sallës ose kryesia. Jo, me asnjëri nuk del mbi vullnetin e Sallës. Po, është votuar të bëhet asamble e jashtëzakonshme. Po, e jashtëzakonshme nuk është votuar. Do bëhet asamble, pra do bëhen 3 asamble. është vendosur në atë sallë. Pra, tek njëra asamble. More Viron, të lutem sepse nuk dua të bëj prokurorin, po i rikthehem prapë saj. Nuk është në asnjë vend që do bëhen 3 asamble. Tu thuhet që deri. Por janë veprime që do bën, që u than aty në sallë. Si do bën? Do miratohen 2 persona? Po pra, janë të jashtëzakonshme për një situatë jo normale. Është rast përjashtimor.
nuk funksionon të kryesia me presidentin, të rëzonin ty çdo vendim, kishe minorancë në komitet, situata ishte e tillë, ti ju drejtove organeve të auditit, krimit ekonomik etj. U pate një konflikt të fortë me sekretarin, erdhi asamblea si për herë ndërkombëtarët, ndërhyri fort presidenti i futbollit, i cili u investua për irë vërtetës fort edhe në kontaktin me ndërkombëtarët dhe u vendos kjo rezolut. Pra nuk kemi të bëjmë me një situatë normale që ti mund të thuash unë do bëj tani auditin, do miratoj raportin e këtij viti, po ke situatë të jashtëzakonshme, për këtë po të pyes. Është detyrim statutar. Mirë, dakord. Sidoqoftë, po mblodhen 2/3 e votave, mund ta bëjnë zgjedhje direkt? Edhe një herë për ta mbyllur, viron. Morën vesh, u shpërqendrua Liverpooli. Jo, Florit, lutem. Jemi thuajse në mbyllje. Atëre viron edhe e dëgjove ti hymnin e Liverpoolit përpara ca kohë ashtu? Pse u shpërqendrua edhe në katër Manchester City Liverpool? Është kampion Liverpooli ka dalë. Edhe për ta mbyllur mos ta shkartojmë. Florit, lutem. Atëre viron ekzistojnë Eno, të lutem se jemi thuajse në mbyllje se koha nuk na premton. Viron, atëre le të themi familja olimpike është e predispozuar që kjo rezultat do zbatohet dhe do shkohet zgjedhje. Është në punë, po vazhdojnë gjithë punën normal. Keni marrë kontakte me federatat? Kemi marrë kontakte, kemi shërbyer të gjitha. I kemi shërbyer të gjitha, normalisht i kemi ndetur pranë, bashkë me ata kemi bërë dhe seminare me sportistët cilësor, normalisht puna në komitet ka vazhduar normal. Puna në komitet. Në ndryshimet statuore, jemi thuajse në mbyllje, do t'i hiqni titujt individual? Që kanë të drejtë vote? Atë e di Salla besoj. Ore që e di Salla, unë e di dhe ti ke plotësisht të drejtu. Salla do t'a votoj. Por ti personalisht je për t'i hequr titull individual? Unë jam për vendosur rregulla në Komitet Olimpik. Edhe njerë po rikthehem pyetjes. Rregulla në Komitet Olimpik. Pra, ajo që është e pa rregull... Janë 10 vota, mos mund t'jenë më shumë. Janë 10 vota që vendosen me titull individual. Pra, vjen një moment të bukur dhe ka dëshirë komiteti që mandat votet këtë Ermali, Eno, unë dhe Vajza. Do t'i hiqni këto vota? Unë jam, po ja për herë të parë mendimin tim, unë jam që me titull individual të vendosen persona që me të vërtet janë të veçantë, që i kanë dhënë sportit shqiptar maksimumin me titull të veçantë. Dhe mos tjetë pa regula, pra tjetë një regullë përcaktuar. Këtë titull e fiton, e supozojmë, marrë në kokë, mjeshtri merituar. Kampion ka që vjetë, pra të vendosen disa kritere, 1, 2, 3, 4, dhe me këto kritere le ty kush do doj asambleja. Viron mbyllje, si janë raportet aktuale pas situatës, si ke raportet tashmë me komitetin ekzekutiv, me sekretarin e përgjithshëm, vazhdon të keni përplasje? As një gjë private, thjesht zyrtare. Si thjesht, jo, zhvillohen mbledhje të vind, pranojnë njëri tjetrin, ka bërë efekt, ka dhënë produkt... Unë zbatoj rregulloren, statutin, dhe çdo gjë është administrative. Pra, ndjekë rrugën administrative, respektoj problemet administrative. Jo, unë nuk them bëshjet sociale me komitetin, as të uleni për dreka, mirë do ishte, them, në një situatë normale, bas luftës, le themi, që patët problem. Kërkoj vetëm punën. I kam kërkuar vetëm për të punuar. Të kanë rëzuar më vendime se kanë mazhorancën. As diskutohet që do rëzojnë atë punë kanë. Atë punë kanë. Mirë. Shpresojmë tjetë e tillë, pra edhe për ta mbyllur presidenti nuk i pengon zgjedhjet. Ti e i prirur për t'i bërë deri në fund vitit. S'kam pse të pengoj asnjë lloj zgjedhje. Nuk ekziston, Viron, ajo tymnaja që thotë çiko po i frenojnë sepse duan të shkojnë në Tokyo vitin tjetër. Tokën e kemi parë, 1 dhe 2 Tokyo mund të shkojnë 100 herë. Mund të shkojnë gjitha mënyrët. Mua nuk më kushton me status zyrtar. Me status zyrtar me gjithë, mua nuk më pengon ajo. Nuk të pengon. Mua më pengon një gjë tjetër, që dua ta lej të rregullt. Brenda rregullit, brenda statutit, brenda çdo gjëje ta lej të rregullt Komiteti Olimpik. Pra nëse deri dje kam qenë, nuk është turp me thënë këtu, ose ta themi trosh qorr, mos të lej këto mangësi në Komitetin Olimpik. Komiteti Olimpik të ketë një statut normal, sepse nuk është normal ai statut. Komiteti Olimpik të ketë ca rregulla që çdo njeri që hyn të jetë me të vërtetë dikush që do i shërbejë këtij komiteti, jo njerëz që duan vetëm mund të themi interes ose diçka tjetër. Dhe në Komitetin Olimpik çdo gjë zhvillohet normal.
Në qoftë se unë e arri një gjë të tillë, unë ikën që nesër. Ikën që nesër. Viron, gjithsesi, jemi thuajse në mbyllje, do të pyes edhe pak vajzën. Këtu ke ardhur këtu, në studio, këtu edhe në interesimin tonë ke thënë që komiteti nuk e respekton institucionin e presidentit, nuk respekton presidentin, të kanë bllokuar hyrjen, frekuentimin, çdo gjë. E kanë bërë tani? Vazhdojnë të ta bllokojnë këtë frekuentim, këtë gjë? Shiko. Neve bashkë bëmi kontratë që fillim fare. Okej, dakor. Atere. Mbaroj. Jo, një sekond. Unë nuk e prisha kontratën. Mi pra jo, nuk e prisha kontratën. Jo, më thuaj nëse e prisha. Mua nuk më lejohet. Jo, më thuaj nëse e prisha kontratën. Se nxora rezolutën nuk ka një gjë. Dakor, pra. Rezoluta është rezolut, dhe unë nuk duhet shkel asnjë hap të rezolutës. Po. Gjësa më thot më vjen. Unë po të them një gjë, që çdo gjë do të ligjet ligjërisht. Kam thënë që ditën që kam dalë nga asambleja, do të shkoj deri në fund problemeve që ka pas ligjore. Dhe do ndigjet vetëm ligji. Unë nuk mundem të flas më asnjë fjalë jashtë ligjit. Okej, dakor. Ato i ndjekin tjetër kush, vazhdojnë punën e tet. Unë mendoj që deri tani u respektua pakti sepse u bazuam mbi faktin e një rezolute që ishit të gjithë firmëtar dhe dakordsuat. Uroj të jetë dhe të bëhet siç thua ti që deri në fund vitit do ketë zgjidhje. Viron të falenderoj. Edhe për prezencën, angazhimin e përhershëm, edhe për mirëkuptimin, edhe pse her pas here ndajmë mendime të ndryshme, po ti je presidenti, unë jam Gerti. Përkundrazi, kur kemi mendime të kundërta, ecim më tepër përpara. Nuk do të thotë që ti nuk mund të bëhesh president nesër. Nuk ndodh. Julia, për ta mbyllur, rikthimi i futbollit e ka rivitalizuar pak në stadiume dhe më prezente, më kryesisht edhe femra ka filluar, kjo lidhet edhe me pjesën infrastrukturore. Kjo ka të bëjë dhe me, si që thatë ju, me pjesën e infrastrukturës, sepse stadiume tani janë në një gjendje shumë të mirë dhe unë mendoj që do ishte një gjë shumë e mirë që futbollit dhe shkuarja në stadiume të futej në agjendën e femrave. Do me thënë që femra ta planifikojnë të shkojnë në stadium dhe të ndjekin dhe të mbështesin skuadrën e zemrës. Dhe kjo nisur për shembull si Albania që janë kushtet më të mira dhe që planifikohet diçka më ndryshe. Tani, sidomos stadiumi i ri është një fantastik. Është fantastik. Mirë. Faleminderit. Do të kemi sërish prapë këtu. Flori faleminderit, profesor Gimi faleminderit, Ermal e Intja ishte simpatike. Se hëna është edhe më, nuk mund të më boring, po është më technical position. Nuk është boring, po është shumë e forte hëna. Pse, kjo është e dobëtë? Janë shumë specialistë. Kjo kishte debatet bukura nëpërmjet Florit dhe... Mirë, Tajri, faleminderit. President Bezhani, ishte kënaqësi. Kaq për këtë mbrëmje miq, ishim me pressing në abcnews, u ndalën dhe këtë çështje e Komitetit Olimpik që e ritheksoi, është një tollovi e madhe, nuk mërzitet Vironi, po është pjesë dhe uroj të ndodh kështu dhe uroj të respektohet maksimalisht deri në fund ata që të gjithë e firmosën dhe të mos bëjnë sikur e firmosën por ç'po bëjmë. Natyrisht Salla pret, familja olimpike pret t'i thrasin, t'i bëjnë të mbarojnë punë dhe të shkojnë në zgjedhje dhe ta rikthejnë Komitetin Olimpik në peshën specifikën, vlerën dhe hierarkinë ku realisht duhet të ketë.